Luiz Ejlli e nisditën me mbretëreshën e ti, Angelinën. Ja se ku po e qon a I nënën me këtë udhëtim në makinën e ti. Luiz ditën sotme ka nisur ditën duke udhëtuar me nënën e ti, por çfarë vjet re në faktor se në këtë udhëtim duket tashmë se nëna e Luizit do të niset drejt Amerikës dhe ky mund të jetë një ndër ato udhëtimet të trishta, I cili jo gjithmonë është me të qeshur në fund, por sigurisht ajo vazhdon të mbetet edhe në zemrën dhe në mendjen e Luiz Ejllit, kështu që sigurisht ai ka shkuar për ta përcjell dhe për t'i uruar asaj rrugë të mbarë dhe patjetër për t'u ritakuar sërish në një të ardhme shumë të afërt.